Pastaj Perëndia i tha Abrahamit: "Për sa i përket Sarajt, grua sate, mos e quaj më Saraj, por emri i saj do të jetë Sara. Dhe unë do ta bekoj dhe do të bëj që ajo të jap dhe një birë, por unë do ta bekoj dhe prej saj do të lindin kombe, mbretër popush do të dalin prej saj." Atëherë Abrahami ushtri me fytyrën ndaj tokës dhe qeshi, dhe tha në zemër të tij: "A do të lind vallë një fëmijë nga një njeri 100 vjeçar? Dhe do të lind Sara që është 90 vjeç?" Pastaj Abrahami i tha Perëndis: "Vaj me det që Ismaeli të mund të jetojë para teje?" Por Perëndia u përgjegj: "Jo, por Sara gruaja jote do të lind një birë dhe ti do ta quash Isak, dhe unë do të caktoj beslidhjen time me të, një beslidhje të përjetshme me pasardhësit e tij. Sa për Ismaelin, unë ta kam plotësuar dëshirën. Ja, unë do ta bekoj, do ta bëj të frytshëm dhe do ta shumoj fort. Ai do të bëhet babai i 12 princerve dhe unë do të bëj prej tij një kom të madh. Por beslidhjen time do ta përfundoj me Isakun që Sara do të lind në këtë kohë vitin e ardhshëm." Kur mbaroi së foluri me të, Perëndia e la Abrahamin duke u ngritur lart. Atëherë Abrahami mori Ismaelin, djalin e tij, të gjithë ata që kishin lindur në shtëpinë e tij dhe tërë ata që kishte blerë me parat e veta, tërë meshkujt e shtëpisë Abrahamit, dhe po atë ditë rreth preu mishin e prepucit të tyre, ashtu siç i kishte thënë Perëndia të bënte. Por Abrahami ishte 99 vjeç, kur u rreth pre në mishin e prepucit të tij. Dhe Ismaeli, biri i tij, ishte 13 vjeç, kur u rreth pre në mishin e prepucit të tij. Por atë ditë u rreth pre në Abrahami dhe Ismaeli, biri i tij. Dhe tërë njerëzit e shtëpisë së tij, qoftë ata të lindur në shtëpi, qoftë ata të blerë me para nga të huajt, u rreth pren bashkë me të.